Pandemia COVID-19, ashtu si në çdo vend tjetër, e ka sfiduar edhe sistemin shëndetësor tonë. Në kuadër të përpjekjeve të institucioneve të Republikës Kosovës për përgjigjen ndaj pandemisë, kemi pasur fatin që të kemi mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe USAID, që përmes zyrës së UNICEF-it kanë ndihmuar Ministrinë e Shëndetësisë në këtë betejë në fokus të veçantë në procesin e vaksinimit. Vaksinimit jo vetëm me COVID, por edhe në vazhdimsi edhe vaksinimit të rregullt tek fëmijët. Përkrahja e projektit të cilin po përmbyllim sot ka kontribuar në rritjen e shkallës së vaksinimit përmes përtrirjes së zinxhirit të ftohtë të vaksinave, zgjerimit të rrjetit të qendrave të vaksinimit, organizimit të kampanjave për zgjerimin për ngritjen e kërkesës për vaksinim, si dhe mbështetjes së digitalizimit të regjistrimit të dhënave të vaksinimit në kuadër të sistemit të informimit shëndetësor, si dhe kapaciteteve laboratorike për testim të patogjenëve respirator në Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike dhe institutet rajonale. Në kuadër të këtij projekti është bërë përtritja tërësishme e sistemit të zinxhirit të ftohtë për rujtjen e vaksinave. Ky proces ka përfshirë blerjen e 6 dhomave të ftohta dhe 8 frigoriferëve me ngrirje të thellë për depon qendrore të vaksinave në Institutin Kombëtar, si dhe të mbi 270 frigoriferëve për ruajtjen e vaksinave në qendrat e mjekësisë familjare. Pajisjet e reja, krahas mbështetjes së vaksinimit në masë kundër COVID-19, kanë ndihmuar edhe në fuqizimin e programit të rregullt të vaksinimit. Dhe përmes kësaj mbështetje i kemi krijuar kapacitetet edhe për futjen e 3 vaksinave të reja, të cilat tashmë kanë filluar të jepen në Kosovë, e këto janë vaksina kundër rotavirusit, pneumokokut dhe vaksina kundër human papilloma virusit, të cilat do të jepet vajzave që nga java e ardhshme në shkollat tona. Këto janë vaksina, domethënë, që janë fut për herë të parë në kalendarin e rregullt të vaksinimit. Dhe e gjithë kjo është arritur përmes një bashkëpunimi të shkëlqyer në mes të Ministrisë së Shëndetësisë, USAID-it, UNICEF-it, organizatave të shoqërisë civile dhe të tjerave, ku krahas mbështetjes së partnerëve, Ministria e Shëndetësisë ka investuar edhe në ndërtimin e depos së re të vaksinave në Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike. Përkundër fatkeqësive të shumta që pandemia solli edhe në Kosovë, sikurse në gjithë botën, mendoj që ajo periudhë ishte një kohë e cila na bëri të reflektojmë jo vetëm si shoqëri, por edhe si institucione. Paralelisht me kërkesën e madhe të shërbimeve të tjera, në veçanti atyre shëndetësore, edhe shërbimet sociale kanë qenë jetike për njerëz të cilët po kalonin një periudhë të vështirë të mbylljes, veçanërisht për fëmijët, e edhe më veçantë për fëmijët me nevoja të veçanta, fëmijët në situatë rruge, fëmijët pa kujdes prindror dhe kategoritë e tjera të fëmijëve dhe të njerëzve të tjerë në nevojë sociale. Qendrat për punë sociale si institucione shtetërore të cilat ofrojnë shërbime direkte sociale për qytetarët në nevojë sociale, nuk kishin kapacitetet e mjaftueshme të mbulonin dhe të ofronin të gjitha shërbimet për gjithë qytetarët në nevojë sociale. Dhe në bazë të një analize për funksionalitetin e qendrave për punë sociale që e kemi bërë në fillim të vitit 2023 dhe e cila është mbështetur nga USAID dhe UNICEF në partneritet me Konfin, fatkeqësisht kjo gjendje e qendrave për punë sociale ende vazhdon dhe natyrisht mbase jo krejt përfajin e tyre. Prandaj duke parë një gjë të tillë dhe nevojën jetike për shërbime të qasshme dhe cilësore, Qeveria e Republikës Kosovës nëpërmjet Ministrisë së Drejtësisë ka filluar një reformë rrënësore të legjislacionit të shërbimeve sociale dhe familjare. Siç edhe dini, ligji për shërbime sociale dhe familjare, miratuar nga Kuvendi i Republikës Kosovës, ka hyrë në fuqi në janar të vitit 2024. Dhe tani jemi në periudhën e draftimit të akteve tjera nënligjore të cilat mundsojnë zbatueshmërinë e plotë të reformës sociale të cilën e kemi nisur. Dhe kjo reformë sociale natyrisht parasheh dhe trajtimin korrekt të problemit të cilin sapo e ngriti, e që ky problem duhet të trajtohet në bashkëpunim me shkollat dhe me Ministrinë e Arsimit. Ky ligj ka në fokus disa parime bazë nëpërmes të cilave synohet të sigurohen shërbime cilësore dhe të qasshme në çdo kohë për çdo qytetar në nevojë sociale.
Në nenet e caktuara të ligjit, parashihet fuqizimi i shërbimeve të parandalimit dhe identifikimit të hershëm të rasteve në nevojë sociale, gjithsesi fuqizimi i qendrave për punë sociale duke vendosur një standard të punëtorëve social në raport me numrin e banorëve, gjë e cila ka munguar dhe vazhdon të mungojë dhe për shkakun e së cilës qendrat për punë sociale, gjithsesi shërbimi social në QPS ka mungesa të resurseve njerëzore, prandaj dhe ka vështirësi në ofrim të shërbimeve në kohë reale. Sigurimi i financimit të qëndrueshëm për periudha afatgjate të shërbimeve sociale dhe familjare ka qenë dhe fatkeqësisht vazhdon të jetë sfiduese. Prandaj, ligji i ri i jep një fokus të veçantë sigurimit financiar dhe partneritetit publiko-privat në ofrim të shërbimeve sociale në mënyrë që të mos ripërsëritën situata kur në një gjendje të emergjencës kombëtare, siç ishte periudha e pandemisë COVID, shërbimet sociale të mbeten të pafinancueshme dhe të paqasshme nga ata që më shumë t'i ka nevojë. Këtë përgjegjësi ligjore në bazë të ligjit të ri e bartin të dy nivelet, niveli shtetëror dhe niveli komunal. Niveli shtetëror mbase për organizatat të cilat ofrojnë shërbime në nivel nacional, ndërsa komunat duhet të ndjejnë obligimin e financimit të qëndrueshëm për organizatat të cilat ofrojnë shërbime për qytetarët brenda territorit të tyre. Closing events are always bittersweet. However, it's my privilege to be part of this event and represent the American people and the United States government's commitment to helping Kosovo respond to the COVID-19 pandemic and its effects. This event marks the conclusion of USAID's partnership with UNICEF for the pandemic response. USAID is grateful for the opportunity to have contributed $6.4 million to support Kosovo in their fight against COVID-19. In reflecting on the last 4 years, and in particular hearing about this project, it's clear that what the power of partnership can do. We have a lot to be proud of. In cooperation with Gavi, COVAX, the Ministry of Health, the National Institute of Public Health, UNICEF, and our local implementing partners, together, we donated 1 million doses of COVID-19 vaccines, including pediatric doses. We supported the vaccination of 62% of the population with 2 doses. We created pop-up vaccination clinics to increase accessibility to COVID-19 vaccines across the country. We also conducted door-to-door outreach to dispel myths and misinformation. And as has been mentioned, installed and enhanced a new cold chain system for the entire country that included updating cold rooms and providing ultra-low temperature freezers and refrigerators. And it's a long list. We also delivered testing equipment to detect the virus more rapidly. And donated personal protective equipment and hygiene kits to healthcare workers, schools, and clinics. Nevertheless, it's a great pleasure to be with you here today to mark the closure of the COVID-19 Pandemic Response Project, an almost 3-year collaboration between UNICEF, Kosovo government institutions, and local civil society organizations generously supported by USAID. The COVID-19 pandemic affected children and families at an unprecedented scale, making it one of the worst crises UNICEF has seen in our 75-year history. Kosovo was not spared from either the direct public health impacts or the wider social and economic consequences. As you know, there were over 275,000 cases of COVID-19 here, and unfortunately, over 3,200 deaths. School closures, delays in routine immunization, and the interruption of critical social services further impacted the lives of children. Despite this unprecedented situation, with the strong leadership of the Ministry of Health and NIPH, and with the support of the US government and all the COVAX partners, UNICEF was able to move fast. We worked together to get vaccines into Kosovo and out into the communities, including to the most underserved. As you've heard, 1.5 million doses of COVID-19 vaccines were delivered through COVAX to Kosovo, of which some 70% procured with the help of the US government. With the rapid and generous support of USAID, in Kosovo we were able to take a comprehensive approach to the pandemic response.
Together, we replaced the entire cold chain system in Kosovo, both to enable COVID-19 vaccination and to strengthen national capacities for routine immunization and future pandemic preparedness. But we all knew that equipment and vaccines were not enough on their own. UNICEF, MOH, NIPH, and our partners implemented massive risk communication campaigns to engage with communities and ensure demand for and acceptance of COVID-19 vaccine.